Rreth 700 hektar tokë bujqësore në zonën e anës së malit janë pushtuar nga uji këtë të enjte. Sipas banorëve, shkak është bërë hapja e portave të hecit të Fierzës në lumin Drin. Pretendime këto të hedhura poshtë nga korporata elektroenergjetike, e cila sqaron se shkarkimet e kontrolluara nuk rrezikojnë përmbytje në zonën e Nën Shkodrës. Uji është afruar edhe pranë banesave, e kjo ka sjell dëme të konsiderueshme për fermerët e zonës. Sot fushën e kanë 70% ujë. Hidrocentrali mund punojnë me kapacitet plot, me 5 turbina, po lëshën 801.000 metër kub në sekund. 801.000 metër kub në sekund, tjene ditun edhe qeveria se vëmyt, kajtë fushën në smolit. Kam 17 lëm grund mjellën, 10 lëm haslat mjellën. Kam 8 kërën lopë shpi, me që me ju shi? Niveli ujë dërë të është njështu, si më njës, alo është njështu. Rritja e nivelit të bunës ka sjell edhe blokimin e aksit rrugor që lidhë shatin Obot me Muriqanin. Ndërkohë, shtabi emergjencave civile bën me dije se situata nuk është alarmante.